Ka shpalur emergjensë ndërkomtare shpërthimin e lisë majmunit, e cila tani ka rritur dhe është përhapur në më shumë se 70 shtete. O bëshoj i ka bërthiri e bërësisë ndërkomtare ta marë përhapjen e këti virusi si një rëzikë serios. Pas shumë diskutimeve dhe analizave, Organizata Bëtrore Shëndecis ka vendosur të shpal përhapjen e lisë majmunit si emergjensë ndërkomtare. Si pas OBSHs, deri me tani, raste të lisë majmunit janë raportuar në sëpaku 75 shtete, për deri sa besohet se deri me tani janë infektuar rrëth 17.000 persona. Edhepse ky virus nuk është vdekje prurës në nivel të sëmundjeve tjera, OBSH ka vendosur të shpalla emergjens, pasi që sëmundja e cila deri para pak kohë ishte prezente në teritor të kufizuar geografik, tani u përhap në gatit të gjitha kontinentet, në menyra për të cilat ende nuk ka mjaft një huri krerato OBS than edhe se vendimi duhet të ndikon që bashkësia ndërkombëtare ta merr për hapjen e virusit si diçka serioze dhe të ndërmerrë masa emergjente për të parandaluar përhapjen e metejme posaçërisht në Evropë pasi që siç duket ky kontinent është momentalisht më i rrezikuar nga sëmundja